Ligi i miratuar kome parure për legalizimin e objekteve të ndërtuara a paleje nuk po e për rezultate të duhra. Prej aplikimit të këti ligji, vetë të 150 qytetar kanë aplikuar për legalizim të objekteve, ndërsa të tjera si duket nuk janë të interesuar për të qështje me që ka problemet theksuara në këti ligjë. Për mendet, autoriteti që u ipet të gjeodetve për matjen e objekteve të banimit. Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapsinor pritet që gjatë kësa jave të në disa urdra administrativ që regulojnë këtë qështja. Numri i objekteve të ndërtuara pa leje gjatë vitit 2019 besohet se është rritur dhe se gjendja dita ditës po kështohet duke prishur pamin e qyteteve në Kosovë. Në pesë shënë e komunave më së shumë të ndërtime pa leje hynë Prishtina, pasë e Ferizaj e Gjilani me nga 32.000, Prizreni me 27.000 dhe Marisheva me 19.000 sosh ndërsa nga 15.000 ndërtimi ilegal janë evidentuar në Lipian dhe Suarek, nga 14.000 në Drenas dhe Ravec, 13.000 në Pej dhe nga 12.000 në Dragash dhe Klin, 11.000 në dhe qënë, ndërsa komunat tjera më pak se 10.000 ndërtime pa leje është qështje e komunës që të kontrolloj teritorën e komunës respektive në mënyrë që mos lejoj që të ketë ndërtime pale, sidomos në, në këtë fazë. Ndërtimet që ndodhen tash, nuk do t'jen objekt i e, tretimit në bas të ligjit për e, tretim të ndërtimit për leje. Kështu që e, gjitha ta qytetarë që mendojnë se do të ndërtojnë tash e, pa leje urbanistike, pa morë leje nga komuna, gabojnë sepse ligji nuk i trajton këtë lojt të ndërtimit që ndodhin tash. Branda javës, do t'i keme të gashme udhëzimet administrative të cilat mandej regulojnë se cilin shqetsim qëtetarë përsa i përket qështjeve të katastrët. Procesi i legalizimit duhet të menaxhohet kryesisht nga komunat e këto të fundit nuk kanë as kapacitete njerëzore e as mjete financiare. Në Prishtinë llogaritet që janë mbi 46000 objekte pa leje. Prej se është kompletuar ligji që e katër muaj kanë aplikuar vetëm 144 qytetar për legalizim. Me këtë ritëm legalizimi në Prishtinë do të përfundon pas 104 vitesh. Në Prishtinë mbi 90% e ndërtimeve kolektive të ndërtuara pas lutje janë të papranuara teknikisht që e shton dukshëm këtë barr. Nëse kësaj është ose në ndërkohë mund të vazhdon trendi i ndërtimeve tjera pa leje dhe pa pranim teknik, atëherë situata është pothuaj pa zgjidhje. Tash jemi duke parë që xhevdetet, një pjesë e xhevdetëve janë duke keq përdorur pozitën e tyre dhe janë duke i fryrë çmimet e tyre për shërbimin e matjeve xhevdezike të ndërtesave. Ka raste që shkon edhe 10 fish apo më shumë, mirë po kjo duhet të rregullohet nga Ministria e Planifikimit Hapësinor që të bëhet me udhëzim administrativ që të përcaktohet çmimi ku as, as kusht të mos kesh përdor pozitin e vetë për rastën për të cilë ndodhë tash, që ashtë e legalizimit. Për zgjidhjen e këti problemi të madhë duhet përkushtim serios nga Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Apsinor, aty duhet të përtaktot vlera e sak bugjetore e nevojshme pas e kapitali njëzor, si dhe shumë rëndësi plani dinamik. Nuk zgjidhet këtë problem vetëm me fletushka e flet palosje. Në qëfë nga 20 legalizime banë ditë në Prishtin, 20 në ditë, Prishtina si nevojitë në vetë vjetë për me përmbyrë këtë proces. Për lene që kjo është për momentin përthuj e parritun, në 4 mujtë e fundit kanë aplikuar diku 140-150 qytetarë, me këtë rritëm Prishtina si nevojitë mbi 100 vjetë për me përmbyrë procesin e legalizimit, pa i marë parasysh objekte të cilat në ndërkot do të fillojnë të ndërtojnë pa, pa leje. Për çka këtë një numëri jashtë zakonisht të ndërtimeve, emi të i fol me qindra mira, është e pa mundun që gjodetët existus me i përbalë gjithë këtë floks. Ashtu që një prej problemeve kryesore për mendimin tem që do të dështoj për sëri legalizimi, është pikri gjodetët. Dhe për thënë gjodetët i kemi me numër shumë të vogël edhe ata për supozoj që do ta, uh, hajtë themi, keq përdurin këtë momentum për me i rriqmimet e tyne. Kjo është gabim. Ndryshe Prishtina është përballur me ndërtime paleje dhe sot në kryeqytet janë 46000 ndërtime paleje. Duke pasur parasysh edhe nivelin e mirëqenies së qytetarëve në vend në këtë proces të ri të trajtimit të ndërtimeve paleje, do të aplikojnë edhe masa me të lira 1 euro për metër katror për kategorinë e parë të ndërtimeve dhe 2 euro për metër katror për ndërtimet e kategorisë së dytë.